Deklaratat e ministres Belinda Balluku në mbrojtje të vetes dhe të manarit saj Piro Vëngu se porti i Durrësit nuk ka punë me mbetje toksike dhe se ato janë përgjegjësi e një kompanie private, dëshmojnë jo vetëm pa përgjegjshmëri, por edhe një mashtrim të hapur. Kodi ndërkombëtar i madhrave të rrezikshme detare është i detyrueshëm sipas konventës ndërkombëtare për sigurinë e jetës në det ose ndryshe solas dhe konventës ndërkombëtare për parandalimin e ndotjeve nga anije ose ndryshe Marpol. Se është në detyrimin ligjor, kombëtar dhe ndërkombëtar të autoritetit portual të Durrësit, pra të ish drejtorit Piro Vëngu, tashmë ministri i mbrojtjes dhe ministres së linjës Belinda Balluku, inspektimi dhe ndalimi ose lejimi i çdo ngarkese me mbetje toksike, është koha që s'pak të hetoj një tjetër afer toksike. Dënojmë me forcën më të madhe përpjekjen e zëvendës kryeministres për të fshehur përgjegjësinë e saj penale në trafikun ilegal të lëndëve helmuse dhe kërkojmë dorëheqjen e menjëhershme të Ballukut, Kumbaros, Vëngut dhe Gazhelit si kusht për një hetim transparent.